Krimi i pasionit i mori jetën një 19 vjeçari e mëngjesin e kësaj të premteje në Tiranë. 31 vjeçari nga Kuksi, Xhafer Mata, qëlloi për vdekje Xhulieta Çunin, vajzën e re nga Mati në zonën e Don Boskos. Pas krimit të rënd, i ri u qëlloi veten dhe ndërroi jetë një orë më vonë në spitalin e traumës. Policia e cila mbërriti në vendngjarje tha se, sipas dëshmitarve, vrasësi 31 vjeçar Xhafer Mata nga Kuksi, por me banim në Tiranë, pati një debat me Xhulieta Çunin para se ta qëllonte për vdekje me pistolet. Pasi kreu vrasje në gjendje të rënduar psikologjike, ai kaloi në anën tjetër të trotuarit, vuri pistoletën në kokë dhe qëlloi. Krimi riktheu në kujtesa të ndodhur 5 muaj më parë pranë fakultetit të mjekësisë, ku një djalë qëlloi për vdekje një studente për shkak se refuzonte të ishte e dashura e tij. Në rrjetet sociale, Mata, i cili punonte në një servis automjetesh, postonte poezi dashurie, ndërsa policia dyshon se prej kohësh çifti që jetonte në rrugën Jordan Misja ishte ndarë.